Kopështi 1 qershori ndodhet në qendër të qytetit të Durrësit dhe kjo e bën atë një nga kopështet më të frekuentuara për sa i përket fëmijëve. Në brëndësit e ti janë 202 fëmijë një shifër kjo e cila e kalon kapacitetin e kopështit. Kërkesat e shumta ka bërë që ky kopësht të jeti te imbushur me fëmijë të vegjël dhe numri i madh i fëmijëve në grupet mbetet paksa problem. Por shqetësimet më të mëdha të drejtoreshës Violeta Faruku dhe të fëmijëve aty mbetet siguria e jashtme e objektit nga kazanët e plerave dhe nga parkimet e shumta të makinave. Ajo thekson se qytetarët duhet të jenë më të ndërgjegjshëm në hedhjen e plerave dhe kërkon që organet përkatëse të dispostojnë këto plera në një ambient i cili nuk sjell probleme. Bashkangjitur kësaj, drejtoresha shprehet e shqetësuar edhe për parkimet e automjeteve. Sipas saj, qytetarët parkojnë në mënyrë të parregullt para kopshtit duke e bllokuar këtë hyrje për fëmijët dhe prindrit e tyre. Por problematikat qëndrojnë jashtë ambienteve të kopshtit. Në kopshtin ton, këtu përpara ambienteve të tij, ndodhen 5 kazan plerash, të cilat her pas here janë edhe shqetësim për ne, sepse aty shpeshherë hidhen dhe mbeturina organike. Por problemi tjetër që është për ne është edhe pjesa e parkexhit. Kur vjen në fugoni me ushqime, shpeshherë rruga është e zënë dhe ne kemi problemet për të mbajtur arkat e ushqimeve nga rruga për t'i futë brenda në kopësht. Kjo është problem. Por që për momentin ne kemi bërë ankesa edhe në komunë, edhe në bashki, por nuk kemi zgjidhë gjë. Domethënë nuk kemi gjetur ndonjë zgjidhje aktuale. Them që edhe ky është problem për ne dhe duhet zgjidhet. Bllokimi i hyrjes së kopshtit është një shqetësim i ngritur edhe nga prindrit të cilët sjellin fëmijët e tyre në kopshtin një qershori.